Halo, mirë mbrëma, përshëndetje, mirë mbrëma, mirë se erdhet. Se juve po ju preqa. Si jeni o njerëz dashur, si jeni? Uroj që jeni mirë, kudo që jeni edhe që jeni tu i kalu mirë. Mirë mbrëma, përshëndetje Ekrem, ja Ekremi veç erdhi. Ekrem ma dërgo ftesën të lutem, e pas ke dërgu. Ekrem. Opala. Përshëndetje. Përshëndetje. Pyetja e para, jetim po? Po pas shoh. Atmësisht pas shoh. Shqyrë zotit, se që kam ka bu marak pak. Nuk është se kam zgjidhur unë vetë këtë problem, po me gjas është zgjidhur vetë, se nuk e di se është zgjidhur, po me në thjesht zgjidhur, nuk po guxoj të gëzohem shumë sepse mund ndodh pastaj në dështoj ose të qohet mirë. Si jeni? Si pe kaloni? Mirë, faleminderit, mirë. Ka kohë që s'kemi qenë live, por kjo nuk do të thotë se s'kemi qenë në kontakt. Ne jemi mush energji dhe në kontakt jemi kohë non-stop. Po, herën e fundit jemi parë në Menhen, kur kemi qenë në promovim të librit dhe kemi bërë një seminar, që fjalën në rast të ke pas edhe ti, dhe që nga atëherë kemi komunikuar vetëm përmes telefonit. Por ja që tani jemi live, jemi vetëm unë e ti dhe bashkë me të tjerë që janë bashkë me ne këtu. Shqyrë zotit, faleminderit shumë për këtë kohë sonte që ke marrë me qenë live me mu. E vlerësoj me të vërtet, nuk po e tham veç. Po si e ti Ekrem? A je mirë? Mirë, rrugtimi i zhvillimit personal nuk kërkon partneritet. Nuk mund të shkosh vetë, zhvillohesh vetë, sepse zhvillimi ne jemi qenie sociale dhe neve na duhet përkrahje të tjerëve, na duhet mbështetje të tjerëve, na duhet miratime të tjerëve dhe na duhet bashkëpunime të tjerëve. Nëse vendosim të rrugtojmë të vetëm, atëherë ne jemi tipa egoist. Kështu që janë të mirë sa çdo lloj mentori, secili mentor që ka dëshirë të jetë live me mua dhe unë jam i gatshëm të jem me secilin pa xhelozina, pa prapaskena, pa mendime të këqija, vetëm me gjëra pozitive, sepse kur dy gjëra pozitive bën në një, atëherë rritet pozitiviteti. Ashtu, sigurisht. Unë jam e gatshme sonte për bisedën që do ta bëjmë sonte, kemi një temë shumë të mirë, ma merr mendja një temë prekseve, edhe një temë e ke përzgjedhur ti këtë temë, domethënë në momentin e dur që pak a shumë jemi të prekur gjithë. Edhe mendjes s'po pres më janis me fol për këtë temë që ke vendosur. Gjithë këtyre javëve, këtyre muajve të ke qenë në aktive, ndërsa unë ju jam shkurtër që nëse mbaj mend nga shkurtja së marsi i këtij viti, sepse kisha disa angazhime të tjera dhe tani po zotit që erdhi u ftof koha dhe ja çritu brenda. Ti ke pas angazhime të mira, ke sjell diçka shumë bukur për njerëzit, për shikuesit, për gjithë publikun, libra pandal, libra shumë të vlefshme, shumë të mira. Nuk kam ndaj duar kësh dhe njeriu duhet të ngjajë lumit, mos ndodh asnjëherë. Sepse Einsteini ka thonë njeriu është si bicikletë. Pashko sa lëviz bicikleta ti mban ekuilibrin, në momentin që ndalesh bie, mojta të gjatë. Kjo ku ka shumë e mirë. Kjo ku ka tepër e mirë, më e mirë se kjo që është me ujin. E ka bërë një foto me bicikleta Einsteini. Të jetosh si rrugtimi me bicikletë. Pashko sa ti jenë qarkullim sa lëviz, nuk ndalë janë, ti e ke ekuilibrin. Në momentin që ndalesh ti atëherë humb ekuilibri. Dhe njerëzit duhet ndalen me asnjëherë sepse ne jemi krijuar për të lëvizur, jemi qenë lëvizshëm, qenë një gjallë dhe jemi me fat që jemi të tillë, që nuk jemi ndonjë shkëmbë, nuk jemi ndonjë hekur, apo jemi njerëz. Po. E kemi mundsinë, anë sidomos në kohën e sodit, e kemi mundsinë aq shumë, aq biciklat moderne. Arsyeja pse zgjodha temën e dhimbjeve është sepse gjatë kësaj jave kam bërë disa postime të ndryshme dhe kam hasur pëlqime më të mëdha, interesime më të mëdha dhe reagime të mëdha tek postimet që kanë bërë pikërisht me dhimbje. Pra ne jemi një shoqëri edhe pse statistikat po na thonë shpesh jemi të lumtur, jemi të happy, jemi optimist, faktikisht ne në rrjetet sociale brenda vetes po shpasim këtë ndryshe. Jemi këtë ndryshe, pra jemi shoqëri që kemi dhimbje, kemi vuajtje,
kemi lëndime, kemi të gjitha i kemi dhe vuajmë nga këto. Dhe pastaj manifestimi i tyre bëhet në forma ndryshme që shpesh kthehet edhe në dhunë. Dhe pikërisht të zgjodha sonte, nuk e zgjodha, por propozova dhe tema miratove, faleminderit për teje, që ta diskutojmë çështjen e dhimbjes, pse dhimbjet na vrasin, çfarë ka shkakton një dhimbje, sa ka i jetë një dhimbje, sa mund të jetë e gjatë, sa mund të jetë e fuqishme, sa mund të jetë e fortë, e dëmshme, a mund të jetë shëruese, a mund ta menaxhojmë një dhimbje, a jemi më të fortë ne apo është dhimbja, çfarë e krijon një dhimbje, pse krijohet një dhimbje tek ne, pse pikërisht ndodhi mua, pse pikërisht ndodhi kjo gjë mua, kjo dhimbje ka që thellë, dhe thellësia dhe çështja e dhimbjes varet prej subkonsciencës tonë, ose prej vetdijes tonë, sa ne japim fuqi, sa ne e menaxhojmë, sa ne e lëmbojmë. Dhe çfarë në vërtetë shkakton një dhimbje, që pak më thërë të gjeneza, ne jemi krijese energjike. Pa kemi energji, dhe çdo lëvizje jona është energji. Ne edhe kur flasim, edhe kur marrim frymë, edhe kur flojmë, po. Se po të ndërhyj pak, më pëlqen shumë që fole tash për energji, edhe çka kishe thonë ti pak po dal jashtë temës, se njerëzit më duket që nuk e besojnë ende këtë energjien. Do të thonë se jemi mësuar, do të thonë me mendu ndryshe, me bisedu ndryshe dhe me besu ndryshe. Ama çka ju kishe thonë ti për shembull këtyre që po na shohin këtu, që pse duhet me besu në energji pak më shumë? Jo më të dal jashtë temës, sepse me çështja nisi ti, do të thonë shumë mirë që gjithçka është energji. Po, jo, je në rrjedha temës. Vetëm u shmonge pak në rrjedha temës. Okej. Ne jemi energji, gjithë qenja jonë është energji. Ne edhe kur flasim, edhe kur mendojmë, edhe kur flejmë, edhe kur kërhasim, edhe kur shumë ëndra, ne shpenzojmë energji, harxojmë energji siç harxhon trupi kalori. Dhe ne edhe kur mendojmë, domethënë edhe pa lëvizur fare, vetëm kur mendojmë ne harxojmë energji. Dhe energjia është një gjë e rrjedhshme, pra energjia lind, buron, shkon rrjedhshëm. Pra shko sa ne nuk e vëmë pengesa, është sikur ujtë e burimit, sikur ujtë e lumit. I të rrjedhshëm, ecë rrugës vet, në heshtje, pa zhurmë, pa lemeri, dhe në momentin që ne i vendosim pengesa, tash më vjen të shpjegoj çka është pengesa, atëherë energjia çfarë ndodh? Energjia kthehet në emocion, shndrohet në emocion. Dhe sa më e madhe që është energjia, sa më e madhe që është pengesa, aq më e madhe shndrohet emocioni. Dhe zakonisht tek dhimbjet është pengesa e madhe. Pra, pse pengesë? Sepse kur ne vuajmë ta zëm, nëse dikush vuan nga ndonjë smundje, nëse ka vdekur dikush i familjes, apo dikush i dashur, apo dikush familjar, apo partnerja, ne vuajmë për shkak se kemi ndonjë dhimbje, sepse jemi lënduar nga dikush. Pa kemi lloj të ndryshme të dhimbjeve, të vuajtjeve, të cilat personat të caktuar i japin përparësi, i japin thellësi dhe japin kuptim dhimbjeve. Dhe në momentin që ne identifikohemi me një dhimbje, atë ne kemi bërë rreziqe më të mëdha. Dhe ajo pastaj çfarë ndodh? Dhimbja neve na glabëron, pra fiton pushtet mbi ne dhe ne dorëzohemi. Ne dorëzohemi se tek sa më e madhe dhimbja, ne jemi më të dobët. Dhe dhimbja do të qëndrojë tek ne e fortë, e fuqishme, e ashpër, për aq kohë sa ne jemi të dobët, për aq kohë sa ne e menaxhojmë emocionet tona me shpirt, jo me vetdije, pra me subkonsciencë, me vetdije. Dhe në momentin kur ne sjellemi, kur ndritemi, kur ndesim ditën e mendjes, kur logjika ndezet, dita e logjikës, atë ne kuptojmë që ne po i bëjmë dëm vetes. Çka ndodh? Ta zëm një vujtje të madhe. Ta zëm na ka ndodhur një vujtje para një muaji ose 2 muaj ose 3 muaj. Çfarë ndodh nëse ne dalim dhe e kujtojmë atë dhimbje? Pra, mendja e kthen kujtesën prapa, sepse ne kemi mundësi, mendimet kanë mundësi të na çojnë edhe në kaluarën edhe në të ardhmen. Vetëm si mendje, jo si trup, si materie. Dhe çfarë ndodh? Atëherë ne mendja thotë që duhet të ecim përpara, sepse nuk ja vlen të vuajmë. Shpirti thotë duhet të vuajmë, sepse shpirti vuan. Dhe çfarë do me trupin tuaj? Trupi jon i shkëjti, gjuri vitet mes, i ngrirë, pa gjak, i anemik, dhe nuk di pastaj çfarë ndodh me trupin. Atë shkoj pas dhimbjes, atë shkoj pas logjikës, pas mendjes, apo të shkoj pas shpirtit. Dhe mbetet një trup si statujë e ngurtë dhe i cili vuan, sepse mendja e sjell dhimbjen, por patjetër mendja nuk e pson, nuk e duron dhimbjen, nuk e përjeton dhimbjen e përjeton trupi. As shpirti se përjeton dhimbjen. Shpirti vetëm
e percepton, e kalon, se ne themi kam dhimbje në shpirt, faktikisht jo dhimbje në shpirt, sepse ne në kuptimin figurativ dhimbja nuk është shpirt, dhimbja është në trup, sepse ne kur kemi dhimbje ne jemi të plagësht, domethënë trup fiziku jon bie poshtë. Na dhem koka, na dhem qafa, kemi marrëmendje, domethënë manifestimet janë të ndryshme nga dhimbjet dhe ne duhet të jemi ata që ta menaxhojmë dhimbjen, sepse dhimbja ka një trajektore, po them dhimbja emocion, negativ këtë rast, ka një trajektore që vjen për një arsye dhe shkon për një arsye. Nëse ne dim ta përdorim atë, atëherë ajo do të ketë një mesazh pozitiv. Kesh treguar shpesh në ligjëratat tua që çdo gjë që na vjen neve, qoftë negative ose pozitive, ka një mesazh pozitiv brenda. Nëse dim ta zbërthejmë atë mesazh, atëherë ai do të na forcojë. Nëse dim ta zbërthejmë mesazhin e emocionit të dhimbjes, ne do të bëjmë më të fortë. Dhe ne kemi parë ne që jemi bërë shpesh vdekjet të anëtarëve të familjes, jo që na kanë dobësuar, por pas një kohë na kanë bërë më të fortë. Sepse ky është qëllimi i emocionit, po na bën më të fortë. Gjithçka që ndodh me neve në këtë botë, në këtë rrugtim të quajtur jetë, ndodh për të mirën tonë. E ke shpjeguar ti mira herë nëpër live-at tuaj kam dëgjuar, por çfarë ndodh? Ndodh që ne marrim gjëra negative, pra ndodh që ne gjërat pozitive i kthejmë në negativitet ose nuk dim të zbërthejmë gjërat negative të kthejmë në pozitivitet. Sigur marinari që dita shfrytëzoi erën, ka do që fynera, ai e shfrytëzon për venat e tij dhe për anijen e tij. Dhe ne pastaj jemi në luftë të përhershme me një dhimbje tonë. Çfarë ndodh? Tazëm jemi ndarë me partnerin. Tazëm si një dhimbje më të vogël se sa një vdekje. Çfarë ndodh kur themi ne jemi ndarë me partnerin? A është ndarja fundi botës? Kam ka pëlqyer shumë titulli i librit që e ke shkruar, thash wow, diçka më ka duk tepër e bukur. Ky libër mezi po pres ta qes në botim, ka tematika shumë të tilla. Është ndarja fundi botës, sigurisht se nuk është fundi botës, sepse bota ka ekzistuar para nesh, ekzistentali do të ekzistojë edhe pas nesh. Ne jemi mysafir, ne jemi si një çark, do dalim. Bota ekziston. E kjo në kuptimin filozofik. Ndërsa në kuptimin përmbajtësor, ne vuajmë nga ndarja kur ne qenien tonë ja dorëzojmë tjetrit, partnerit. Kur ne mendojmë që partneri është gjysma jonë. Kur ne mendojmë na përmbush. Shkojmë disa çifte shkojnë më thellë kur thonë që pa ty s'kam jetë. Shikoj çfarë absurditeti. Pa ty s'kam jetë. Kjo do të thotë se nëse ti thu partnerit pa ty unë s'kam jetë, atë ti je një armë të fortë që ai të manipuloj ty, që ai të pushtoj ty dhe ai të veprojë me ty bëj si çfarë të doj. Prandaj dy çifte nuk janë gjysma njëri tjetrit, por janë dy të tëra. Dhe kur janë dy të tëra, kur ndahen janë prap secila veç janë si tërësi. Pra nuk ka gjysmë, nuk ka në lidhje gjysma ime jetë, gjysma jote jam unë, jo. Vetëm kur ndahet, vetëm kur ndonjë e kupton, fillon ta njohësh vetëm se ti nuk ke qenë gjysma askujt, por ti ke qenë e plot. Dhe sepse ne nuk lidhim marrëdhënie me partner për të plotësuar partnerët. Ne nuk lidhim marrëdhënie martësore për ta plotësuar burrin ose gruan. Ne lidhim marrëdhënie martësore për të krijuar familje. Rolin e vet partnerit, rolin e vet partnerja, por jo për ta plotësuar njëri tjetrin. Atëherë, sepse në momentin që ne nuk kemi më bashkë, që ndodh në shumë raste që jemi më bashkë, atëherë kuptojmë që nuk ishte pjesa tjetër, nuk ishte gjysma jonë, ishte një tërësi, siç jemi ne një tërësi. Prandaj, rashkosa ne mendojmë se partneri ndarja neve na shkatron, ndarja neve na lodh, ndarja neve na kthen prapa, atëherë kjo shkakton një lloj sëmundje, një lloj emocion negativ që neve na vret. Pra, sigurisht se nuk ka plumb. Po, sigurisht emocion negativ nuk ka plumb, nuk ka revolje për të na vrarë brenda ditës, por na vret dal ngadalë. Na han si themi ata minutat tona, ata orët tona dhe ditët tona të jetës që jo që janë tani, por i merr nga funi dhe na shkurtohet jeta, sepse çdo emocion negativ krijon një rrëmuj negative në trupin tonë që ne se kuptojmë, por dikush që ka pas rastin ta kuptoj, ta përjetoj që kur dëgjojmë ndonjë lajm të hidhur, neve na ndoret fryma. As na buka, as gjë më, domethënë na kputet gjithçka. Sepse emocioni negativ e ka efektin negativ. Dhe këtë lufta jonë është si ta menaxhojmë atë emocion. Por për ta menaxhuar një emocion, sigurisht që duhet një vetdije e lartë. Dhe vetdija e lartë është ajo që i menaxhon gjitha emocionet, gjitha dhimbjet dhe ta kuptoj, ta vijë një herë për gjithmonë që dhimbjet nuk janë për të na vrarë, dhimbjet janë për të na bërë më të fortë, sepse ne jemi të fortë, por ato janë për të na forcuar. Janë si armë.
çdo dhimbje, çdo lëndim neve na armatos, na jep një tull ose një gur të kalos sul. Shumë mirë. Vedia është ajo çelësi kryesor, po vedia e lartë, apo thjesht e thojmë vedia, sepse pa u bot vetdijshëm, nuk e kuptojmë, domethënë, emocionin, nuk i kuptojmë rolin e mendimeve, nuk i kuptojmë, domethënë, në përgjithësi asnjë aspekt se për çka jemi të krijuar na njerëzit. Edhe na duhet me kuptu që na thjesht jemi kriju, secili ka një mision që caktum që ka orë në këtë botë, po edhe thjesht që na kemi orë me marrë eksperjenca. Eksperiencat nuk mund është të me marrë duke e jetu veç të mire. Unë gjithmonë e thamë, çka gjithmonë duhet me qenë sikur lloj katalogu ose sikur një lloj sheme që e thojmë na natyra, se natyra gjithmonë na i tregon përpara. Domethënë, është nata, është edhe dita, edhe është errësira, është drita. Po, domethënë, po, kontrasti, na duhen këto dy palë, domethënë, se po çka bojnë njerëzit domethënë, unë për shembull e them kështu. Gjithmonë kjo shkon edhe me ato filtrat e mbrëmshëm që i kemi na, sepse na gjithmonë prej mëngjesit deri në brome veç fillojmë me vlerësu, e kupton? Si ta hapim dritoren e para gjë, van se me u falenderu që i ki edhe 24 orë me jetu, i ymër, na kemi me u marrë me njerë me motin, o moti keq, ose kemi me këshyr çka boni kushia, çka po bon. Apo kupton, në van se me kthy fokusin, na me mëngjes, si ti hapim syt, e kemi fokusin botën e jashtme. Edhe me njerë drejtojmë gishtin të krejt bota. Tuj mendu që unë jam maj miri. I ke pa të më thonë, edhe tashtit këto kur ndodhin kështu lohatje, lkundje në mënyrë kolektive, qysh ka sharje, qysh ka fyrje, qysh ka gjithmonë si cili e kthen gishtin të tjetrit, domethënë, sepse është non-stop një vlerësim. Edhe përderisa na nuk vedisohen pra për çto, që thjesht me u tërheq prej vlerësimeve, edhe thjesht bile para një kohë shumë shkurt, një kolege imja ka pas shumë një kohë stresume te vendi punës. Kupton? Edhe po thotë nuk kem të mujt as me flet në gjumë kur po shkoj në shtëpi, tha çaq shumë në stres. Thash ata jep një këshill, tha okay. Thash kur çosh mëngjes mos u identifiko me veten tënde. Është problemi tonë. Po mos u identifiko me materie. Thash bëje vetëm çet metodë edhe shefë se sa po të ndihmon. Kjo domethënë e kupton pak në sipërfaqe rolin e spiritualitetit, po jo në thellësi. Thash, ndëgjojmë thash, edhe të lutem thash, qiten praktik veç për 2 ditë ose 3 ditë, edhe shefe. Mëngjes thash kur të vish, mos hajde me identitetin tonë se dush me qenë punëtore e mirë, se dush me qenë punëtore korrekte, por hajde me atë qëllimin, me atë njëtin që i thojmë na, duke e shiqu veten, qysh po merr pjesë në jetën, gjatë gjithë ditës. Edhe vetëm me qëto, ajo të më thonë e ka kalu, e thot, ku dhe më shpet, thot, nuk di se si me t'u falenderu. Kupton? Na njerëzit duhet me kuptu qëto, kur jemi në mendime, kur jemi në emocione. Edhe si të fillojmë me ndo këto dyja, të më thonë, si ta fillojmë me kuptu rolin e mendimit, se qka ndikon në emocionet tona, të fillon shërimi. Parafërsisht ne apo të më thonë diçka. Jo, mirë, vazhdo. Parafërsisht ne truri yni përpunon dikun 80.000 mendime brenda ditës, brenda 24 orëve. Dhe fatkeqësisht 60% prej tyre janë negative. Tash lind pyetja pse negative? Sepse njeriu, truri i njeriu e ka tendencën që të vetë ndrohet. Pra truri qëllimi i të vetë ndrohet. Ndoshta të ka rasti ndonjëherë ty ose dikujt tjetër që gjatë ngacjes pa gjëmsi. Kur t'i vjet trurit koha për mundal, më fik, ai fiket. Ai nuk don t'ja dini se ti të vozit ose je të ecë kom. Nuk ai fiket sepse është për vetë mbrojtje. Dhe nëse ne ecim ta zëm në një ambient, por në një terren të panjohur, me 2 shok, me 2 persona. Një pyll të panjohur dhe njëri person na thotë që në këtë pyll ka
dronjë të mëdhaj, ka gjelbrim, ka lule të bukura, ka gjithçka të bukur. Dhe nëse tjetën ata që këtu mund të fshihet një bish i egër që do të na sulmoj, gjasa, tendencat tonë janë që i besojmë këtij dytit. Sepse kjo është arsye pse ne kemi më shumë mendime negative se sa pozitive, sepse ne nga prika e mbrojtjes, nga tendenca të mbrojtjes ne kemi mendime negative. Ne janë semafora, teksa i nëmbrojmë sekondat derisa të na vi rradha për të ecur, ne edhe kur të na fiket, edhe kur të na lëz drita jon, ne prapë do të mendojmë se mund të kalojë një kerr rastësisht dhe na shkel. Prapë edhe kur kalojmë ditën e xhepet ne e sillim kokën mojtë të zgjathës për të siguruar që ne jemi në rregull, që ne jemi të sigurt. Pra kjo është arsye pse ne kemi mendime negative më shumë, sepse ne jemi qenie si burimi i ujit dhe ne bashkë sa ne nuk trazohemi nga mendimet, nga faktorët e jashtëm, ne vazhdojmë të jemi të lirë. Si uji që është i lirë, bashkë sa në ujë, në lumenj, në liçene, në përroja, në proska, bashkë sa nuk derdhen ujrat e zeza, ai vazhdon të ecë uji i pastër. Por në momentin që derdhet e trazohet dhe bëhet me turbullira dhe mendja jon kur has në rezistencë, kur has në gjëra të faktorët të jashtëm, kjo shkakton pra turbullira. Dhe pse shkakton? Përmes fotoreceptorëve ne marrim miliona, miliarda në ditë shikime. I pustim brenda. Disa i anashkalojmë sepse janë të rëndësishëm, sepse ne shohim edhe gjëra që nuk na interesojnë, por na del para, dhe disa janë të rëndësishme. Ato që janë të rëndësishme ne shqyrë që nuk i marrim gjitha sepse është blloku, e kështu pas një djegje të ujit, por ne i marrim vetëm ato që na interesojnë neve. Dhe çfarë ndodh? Çfarë ndodh jashtë është ndodh brenda nesh. Nëse ato që e shohim jashtë e fusim brenda, nëse ne identifikojmë me atë, ajo fillon të ketë efektin e vet brenda nesh, sikurse dëgjimi. Dhe kur e patë bisedën që lëndohemi nga njerëz, fyhemi nga njerëz në kolegj, në shkollë, në punë, në familje, në kërshi, kjo ndodh për shkak se një ofendim të dikujt ne e marrim dhe fusim brenda. Nëse ne nuk e fusim, nëse ne njërojmë një ofendim dikujt, ai ofendim është i pa vlerë, është i pa forcë, është i pa fuqi, por ne i japim fuqi. Por nëse dikush na shon neve, nëse dikush na ofendon neve, nëse jemi të ofenduar, atë ne kemi dhënë fuqi atij. Nëse ne jemi të ofenduar, nëse ne e marrim me shumë sportivitet, me shumë qetësi, me shumë lehtësi dhe e marrim si asgjë, sikur me të përshëndet dikush, sikur me të thotë dikush mirëmëngjes, si me që një fjalë e hëmbër, një fjalë e mirë, atëherë ai s'ka asnjë efekt. Dhe ai që na lëndon, ai mos s'ka mundësi të thotë dy herë, sepse është që te ti s'ka pas efekt. Dhe në momentin kur ne i reagojmë ndaj një lëndimi, ndaj një ofendimi dikujt, atë ne i japim forcë atij dhe ai trimërohet dhe ai mendon se ka të drejtë. Atë që thotë sepse ti po reagon, ti po replikon me ta. Prandaj mënyra më mirë për të shmangur ofendimeve, për të shmangur lëndimeve, sharjeve dhe çdo lloj fjale që neve na duket se është e keqe, është injorimi. Pra injorimi, në popull thonë anjeve s'njeva apo s'pova. Pra injorimi është më i mirë sepse injorimi ose heqja ose edhe një falendrim, nëse mund t'ja themi, do t'ja vran në një formë ose tjetër do t'ja vras në ndërgjegjen e tij, nëse ka një pikë ndërgjegje. Nëse nuk ta thot me syteje, ai do të reflektojë gjatë rrugës, do ta kuptojë që ka bërë gabim. Prandaj, nëse ne i revanshojmë me të njëjtën monedhë, atë nuk mund të themi se ishte ai fajtori. Jo. Nëse edhe ne kemi ofenduar njësoj me fjalë të njëjta, dhe themi ai ishte i pari, s'ka rëndësi cili është i pari, cili është i dyti. Rëndësi ka të shuhet, jo të ndezet. Gjithmonë do të ketë një i pari, po është puna jote që ti e menaxhon brendin tënde. Se gjithmonë bile një njeri që është i vetëdijshëm, natyrisht se shumë shpejt mundet me u sulmu nga njerëz të pa vetëdijshëm, e kupton? Sepse një njeri i vetëdijshëm e shef botën me këtë sy ndryshe. Një njeri i vetëdijshëm për një njeri të pa vetëdijshëm ndoshta mundet më duk në farë mënyrë pak si një njeri i vetëdijshëm dhe një njeri i pa vetëdijshëm është sikurse një kafshë ban ngrance edhe mbesh ngrance. Ajo ban ngrance, ajo nuk e sulmon asnjëherë atë mbesh ngrance. Po, sa mirë e këto. Shumë e mirë. Me ke vonë sonte dy mjete shumë forta, me bicikletën edhe me këtë kafshën e uritur edhe të pa uritur. Sa mirë. I kesh punë libër gjithmonë. Po, dhe ne nuk duhet dorëzohemi sepse pas nesh, para nesh, afër nesh, anash nesh do të ketë gjithë sulmues, do të ketë gjithë njerëz
që do na ofendojnë, do na sulmojnë, por ne asnjëherë nuk duhet ta kthejmë kokën prapa. Shkenca e ka vërtetuar që dreri vrapon 1 kilometër më shpejt se sa leoni. Dhe leoni s'ka mundësi ta zgjasë një herë drerin, por fakti që dreri kthen kokën nganjëherë mbrapa, ai e humb ritmin e vrapimit. Dhe pastaj bie viktim. Frikacokja. Po, pastaj bie viktim. Dhe ne nuk duhet asnjëherë ta kthejmë kokën mbrapa nëse po na vrapon dikush pas nesh, sepse në momentin që ne kthejmë kokën mbrapa, ne jemi viktim. Na duhet me kuptu që në këtë botë, unë e marrë edhe si shembull këtë lojen e kjo Super Mario, edhe që është me nivele, domethënë kthen shkollë me shkollë. Edhe tash na kur dojmë domethënë me arrit diçka në jetën tonë, na duhet me kuptu që prapë është janë ato ligje dhe polariteti, domethënë vjen e mira dhe keqja. Edhe gjithmonë edhe sado që kemi me konë vetëdijshëm, gjithmonë prapë se prapë, kur dalim në një nivel më të lartë, kemi më përballë prapë me gjanat pa vetëdijshme, edhe prapë na kemi me zbulu veten tonë ende. Sepse potencialin e plot ndoshta nuk e shfaq njeriu kur aq shumë potencial që kemi brenda vetes. Po duke menduar se tash unë nuk duhet me punu me veten, unë kaq jam, edhe mendojmë se tash kom arrit këtu, edhe nuk duhet më përballë me gjana të këqija. Ma merr mendja ndoshta edhe kjo bile është një pak në spiritualitet që mendojmë se e kam mësu këtë gjë dhe tash unë jam i vetëdijshëm. Bile thuhet, është edhe më e rrezikshme nëse njeriu që mendon që është i vetëdijshëm është prap i pavetëdijshëm për vetdijen. Apo kupton? Na bëjmë prap pa vetëdijshëm. Domethënë na nuk jemi vetëdijshëm kur mjaftueshëm. Vetdia për mos dije është vetdije. Kur ti kupton që ti nuk din, atëherë ti ke vetdije. E kanë pyetur Einsteinin, Einsteinin për këtë se prapë harrova emrin. Të gravitetit. Që tash më hupi për menës. Jo Einsteinin? Po ai gravitetit që bie mulla. E kanë kanë takuar studentët në plazh. Ai kanë thonë ti je shkencëtar, ti je i dijshëm, ti ke dije shumë, neve po na intereson me ditë sa din ti. Dhe ai si njëri i dijshëm, si njëri i mençur, ata pretendojnë se po i thotë ai që unë jam i gjithë dijshëm. Ai mori një kokër të rërës. Edhe tha, unë e di sa këtë çka diun është sa kjo kokër e rërës, që mezi e kapte me gishtë, se shumë e vogël. Isaac Newton? Newton, po. Faleminderit. Përshëndetje, se na ka përshëndet Iliriana, se kemi përshëndet, na vjen keq se heqim. Se kemi përshëndet asnjë, po na po kemi qejf me fol, kështu që jeni të përshëndetur ashtu kështu. Përshëndetje Klisi. Edhe ajo që di ta është kjo kokër rërës, ndërsa ajo që nuk di të është gjitha kokrat të gjitha plazheve të botës. Pra vetdia është e pakufishme, s'ka perfeksion. Nuk ekziston perfeksioni, as universi vetë nuk ka perfeksion, sepse Pinca e ka vërtetuar që universi është në zgjerim me sipër, pra nuk është nal. Është në zgjerim duke nga Big Bang është duke u zgjeruar, pra ka mundësi që pas disa vitesh ne s'mund të jemi gjallë, që do të zgjatet edhe dita, do të zgjatet edhe viti, sepse fillon të largohet toka nga dielli, rrotullimi i tokës fillon të ngadalësohet e kështu me radhë. Prandaj gjithçka në këtë botë nuk është e përshtatshëm. Nuk ka gjë të përkryer dhe shumë që s'ka përkryerës. Perfeksioni s'ekziston, as mos ta kërkosh, sepse s'mund ta gjej, s'ka mundësi me gjetë. Por e gjithë luftojnë është të shkojmë drejt perfeksionit. Jo ta prekim atë, sepse s'mund ta prekim, po të shkojmë drejt tij. Sigur cilëmi rreth globit. A ka fund? S'ka. Ne vetëm do të cilëmi rreth në qark, po s'ka fund. Përshëndetje Klisi. Përshëndetje që e bën djegësioni. Do me fol pak për dhimbjen e dashurisë së humbur. Po. Në cilin verzion e ke mendu dhimbjen e dashurisë së humbur? Në përgjithësi, dashuri, domethënë persona që i duam apo është më shumë dashuria humbur është kur ndarja. Pak a shumë e fola më herët. Nga një çift. Po, kur fillojnë çiftet të vuajnë njëri për tjetrin, fillojnë faktikisht nuk vuajnë se nuk e kanë,
sepse partneri nuk shkon vetëm vetë si partner fizik, po ai shkon bashkë me të gjitha kujtimet, me të gjitha historitë që i kanë ndërtuar bashkë. Ekrem, domethënë se kjo ndarja është o bo një tematik kogja delikate edhe, si më thonë, çka mu nuk është ta ndoget në rregull, sidomos kohëve të fundit që është bo një farloj përçarje mes femrës edhe mashkullit. Duhet kemi shumë kujdes sepse edhe kjo na çon shumë shpejt deri te ndarja, është përzierja e roleve. Tash unë po hi në atë pjesën tjetër, ndoshta arsyeja se pse vjen deri tek ndarja. Këtë temë se kam trajtuar që më plotson ti. Po. Tash ti vjen dhe ide ty fos në librin tim. O, ti je shumë i zotit. Domethënë, është na duhet me qenë shumë të kujdesshëm si njerëz, se çish e thati edhe më herët, domethënë na marrim informacione, na marrim sugjestione, edhe ndikohemi shumë jashtëzakonisht shumë nga rrethi, sepse edhe mendimet, deshta me cek pak për mendimet. Mendimet jo çdo herë domethënë janë ajo është kputja prej vetes tonë vërtet, por edhe rrethi se ku jemi, me cilët njerëz domethënë shoqërohet, edhe ambienti i formon mendimet tona. Kjo është e pashkëpuqshme, pandashme. Sepse preket energjia jone, dhe në momentin që preket energjia jone, mendimet e dolin jashtë kontrollit. Edhe domethënë tash kjo pjesa e ndarjeve, po domethënë gjithmonë vëm ndarja edhe për mos të ndodhë ndarja ndoshta që mos me qenë të lëndum ose mos me përjetu këtë dhimbje. A duhet me kuptu rolin e partnerit cilin e ka. Pse e kom të rej këtë partner? Pse po më ndodhë mu kjo? Gjithmonë që e thamë edhe më herët, mos të bojmë me gisht, se ky po ma bon, po kthej gishtin gjithmonë prej vetes. Po fiqe fillimisht duhet ta kuptojmë që partneri jonë nuk është pronë jonja. Nuk është. As nuk është gjysma jona, as ka për të reflektuar neve. Edhe kjo tjetra, tema duhet të arrijë feminitetin, mashkullitetin. Pra janë dy gjini të ndryshme që për të krijuar familje kërkohet sigurisht dy gjini të ndryshme. Por ne duhet bindim sa më herët që personi me cilën ne kemi lidhje dashurie ose lidhje martese është personi, nuk është pronë jona dhe nuk ka ardhur ai për të na plotësuar neve. Jemi dy persona që të dy bashkë bëjmë një partneritet, një çift. Dhe dhimbja, shkaktarët e ndarjes nuk do të cek sepse janë të shumtë, do është një histori e gjatë, mirë po tek dhimbja e ndarjes. Zakonisht kur ndahen partnerët, kur ndahen çiftet, dhimbja është e marrë për shkak jo pse ka ikur partneri, por për shkak se partneri e ka marrë gjithë historinë, gjithë ato kujtime, gjithë ato ndenja, gjithë ato gëzime bashkë me vete dhe ne pas një kohe fillojmë të mendojmë jo ku jemi, po ku ishim. Pra mendja kthehet në kaluarën. I kujton gjërat ku kemi qenë bashkë, ku kemi shëtitur, kemi qenë në shëtitje, kemi dalë jashtë shtetit, kemi kaluar mirë, mbrëmje të mirë, të këndshme dhe çfarë ndodh? Pra fillojmë të mendojmë, fillojmë gjitha problemet e skaluarës i sillen në tash. Dhe pastaj këtu ndjenja e kohës, sepse gjatë që ka ndodhur para një muaji na duket sikur na ka ndodhur dje, i kemi të freskët këta. Dhe ndjenja e kohës dhe këtu ndalet koha. Nuk e ecë koha më. Prandaj kjo është një dëshmi e madhe që nuk ekziston koha. Dhe ne pastaj çfarë ndodh? Mendja na thotë që duhet ta marrim veten, ndërsa shpirti na thotë duhet vuajmë. Dhe siç thash më herët, trupi është ai midis që materia që vuan më shumti. Dhe tash ne çfarë do të bëjmë? Sigurisht duhet ta ndëgjojmë mendjen. Jo mendjen e keqe, por mendjen e vetdijes të pra, sepse mendja në vetdia është, si themi në popull, mendja e keqe kur neve na tërheq zvarr dhe na detyron të bëjmë gjëra të padura dhe na detyron të vuajmë. Por është vetdia e lartë, ajo që na kthill neve, na dhëz dritën, na thotë prit. Ai person nuk ishte më herët. Ai person mund të mos jetë tani. Ai person sepse ne neve nuk na lën vrag personat që vinë jetën tonë, që na mbushin neve, por personat kur ikin na lën boshllëqe. Pra ne vuajmë për ata që kur shkojnë na lën boshllëqe, jo për ata kur vinë na mbushin, por kur shkojnë na lën boshllëqe, na lën zbrastësira. Dhe ne pastaj çfarë do të ndodh? Kemi dy gjëra. Kemi një zog
në dorë dhe kemi një dorë të zbrazët. A të merremi me zugën që kemi në dorë apo të merremi me dorën që kemi të zbrazët. Atëherë çfarë kemi në dorë tashmen. Ai çfarë duhet bëjmë, nuk e kemi me partnerin, nuk e kemi me ato gjëra që kemi posë bashkë, kemi këtë kujtimet. Pra, mund të themi ne mund të mendojmë kujtimet sepse jemi qenie sociale, por mund të marrim mësim nga ato. Ti perceptojmë si forcë. Pra të kthehemi në kaluarën, jo shumë larg të kaluarën, por ta përdorim si forcë, sepse ne s'mund ta ndryshojmë të kaluarën. Është e pamundur, as mund ta ndryshojmë të ardhmen, sepse s'mund të fluturojmë ne, s'mund të shkojmë në këto dy kohë. Por çfarë mund bëjmë? Mund të bëjmë shumë nga kaluara dhe mund të përgatitemi për të ardhmen, të jemi më të përgatitur për të ardhmen. Dhe ndarja sigurisht përveç që lën rroga të këqija, përveç që lën një pezëm, një pelem, një helm, një vuajtje, ajo mund të përdoret si forcë, sepse dëgjoj, ne shpesh mendojmë që kur kemi vuajtur, tash mos vuajmë. Faktikisht vuajtja, dhimbja asnjëherë nuk hiqet nga trupi ynë. Ajo flen e ka gjumën letargjike sikur areu që flen 6 muaj. Dhe ne, domethënë, e dobësojmë, ajo flen gjumë dhe ajo pret momentin e duhur që të zgjohet dhe ta kryejë efektin e vet. Dhe kur zgjohet, kur ne jemi vetëdije shumë të fortë, ajo zgjohet dhe pastaj fillon të pushtet mbi ne. Dhe ne pra me dorën tonë, me forcën tonë, me si themi me urdhën tonë, ne kemi dhënë forcë një dhimbje që ndoshta ka qenë gati të perëndoj, ndoshta ka qenë gati të shuhet dhe kemi zgjuar nga gjumi. Dhe ajo dhimbje pastaj na kthehet prapë. Po, është janë gjithmonë ato, domethënë pjesa e programeve natyrisht shumë gjëra unë tash po e përmeni këtu pak, po e ceki pak në librin tim në hipnozën, domethënë që do të vijë tani edhe pak se si ne ndikohemi në mënyrë të pavetëdijshme, domethënë gjithmonë është prapë kjo pjesa e vetëdijshme ose e pavetëdijshme në momentin që na jetojmë në mënyrë pavetëdijshme, atë do të me llogarit me dhimbje më të mëdha në jetën tonë, me çdo lloj dhimbje. Edhe përderisa 80% e kohës jetojmë me programime. Me programime, domethënë na formohemi si individ, formohemi prej rrethit, prej familjes, prej rrethit, prej shoqërisë, edhe dikur mendojmë na krijohet një identitet dhe mendojmë që jemi çata. Që kjo është edhe një arsye pse shumë martesa ndodhin me imponim, domethënë. Edhe kur një martesë ndodh për shkak se është e imponuar, po njerëzit as janë vetëdijshëm sepse mendojnë që vërtet janë ka hyrë në martesë nga dashuria, por në të vërtet thelbi jam 100% e sigurt që të një numër shumë i madh nuk është i gatshëm për me hingjelet, martësore sidomos. Po na gjithçka e lidhim shumë me ato farë ahengje, domethënë me mbledhjeve kështu dhe na duket diçka shumë e bukur, diçka interesante për jetën, po sidomos domethënë lidhja mes personave duhet më qenë jashtëzakonisht e vetëdijshme. Se përndryshe, masanej dhimbja, prapë çdo dhimbje manifestohet duke marrë vendime të gabueshme. Sepse për shembull, pikërisht dje e kom pas me një djalë këtë tim. Më thonë, ajo është ndarë nga gruaja e parë, ka fëmijë të rritur tani, ende nuk ka shëru, e ka tërheq njëjtin person prapë, siç e ka pas ish gruajen. Edhe po më thotë, pse po ndodh kështu? Thash, kjo ndodh edhe nëse prapë ndohesh prej saj, e tërheq tretën, të katërtën, çdo herë ka më të ardhë i njëjti person, sepse ti nuk je shëruar brenda vetes. E derisa nuk ndodh shërimi, atëherë na gjithmonë kemi me marrë vendime të gabueshme, pa vetëdijshme. Keqëria, nëse mendimet që shkaktojnë idetë, mendimet që shkaktojnë probleme, nuk mund të zgjidhen problemet me njëjtat mendime. Duhet mendime të tjera për të zgjidhur problemet e mëparshme. Pra nëse ne e kemi shkaktuar një problem, ne mund ta zgjidhim atë problem me të njëjtin mendim që kemi shkaktuar. Jo. Duhet një mendim tjetër, këtë kod në një mendim tjetër për ta reflektuar, për ta zgjidhur problem. E para. E dyta, në bazë të leximeve të mia, në bazë të analizave, kam marrë në një teori, ndoshta mund të jetë teori absurde, që njerëzit nuk
dashuria nuk ekziston. Mendoj se është një tërheqje kimike, sepse është femër moshkull femër, por kjo është për shkak të jo për shkak se A ta them unë këtu? A të përgjigjet? Që vetë ta përfundoj se mund ta harroj. Mirë. Dashuria që kemi parë nuk ekziston. Sepse dashuria që kemi parë, nëse ti je një person që kemi parë ti mendon që je dashuruar, faktikisht atë person nuk e njeh. Është më përqen si fizik, si kimi, pra është një kimi. Përndryshe dashuria mund të kultivohet më pastaj kur fillon të mësosh mirë, kur fillon të kuptosh tmetat dhe t'ia njohësh tmetat dhe t'ia pranosh tmetat. Pra sepse ne nuk duhet ta duam një tjetër vetëm t'ia duam vetëm të mirat, vetëm të bukurat, por kur ja pranojmë edhe tmetat. Kjo është lidhja e fortë, kjo është dashuria që është që garanton një martesë, s'po them përjashme, por një martesë jetë gjallë. Dhe kur ne shohim një partner, gjini skundët, gjëja po është na pëlqen fiziku. Ne nuk e dim çfarë mendje ka, ne nuk e dim çfarë edukimi ka, ne nuk e dim çfarë shkollimi ka, ne nuk e dim e bija kujt është. Pra gjëja po është që neve na tërheq fiziku. Dhe fiziku është pjesë, tërheqja e fizikut nuk është pjesë e shpirtit, është pjesë e mendjes, e egos. Pra dashuria për mua është egomani, është pjesë e egos. Se prandaj kur fikin këto të parat, kur më fillon njerëzit s'kan asnjë telashe burrë gru ose partner, por fillon ftuja, fillon mos ketë më emocione, mos ketë më ndjen njëri për tjetrin. Kur fillon me lëshu kjo, se unë them kur është dashuria e madhe, sikur që shtu dhe pak a shumë në shiqim të parë, do të thonë këtu ndodh një empirje e trurit. Po. Dhe pastaj fillon më shfaq ajo që nuk ekzistonte, ajo që është e kamufluar në dashuri, pra ndjenjat, ne mund të gënjejmë, ne mund të flasim diçka me logjik, por trupi është ai që e kupton. Ndjenja e trupit është pra gjuma e trupit është ai që nuk rren. Edhe kur s'ka ndjenja, faktikisht kur të një partner kisha ndjenja, por s'kam për këtë partner ndjenja, faktikisht aty s'ka pasur asnjë ndjenjë, por është kamufluar në diçka tjetër. S'ka pasur asnjë ndjenjë, s'ka pasur kemi asnjë. Kur është tërhequr nga bukuria jashtme, është tërhequr nga diçka, ose nga ndonjë faktor tjetër dhe vjen momenti kur ajo çfarë është e fshehur brenda saj e çet kokën jashtë dhe pastaj manifestohen probleme ndryshme. Gjithsesi, prapë thashë edhe më herët, ndarja s'është fundi i botës, ndarja është përndritje. Unë mendoj se ndarja është përndritje dhe mi ta pa plotsu tek rolet e meshkujve dhe femrave. Femra duhet ta ruajë feminitetin e vet. Të mos sillet asnjëherë si moshkull. Nëse një femër për 21 ditë e përsërit vetvetes, thotë jam moshkull, çfarë do të bëhet me atë femër? Truri do ta marrë si të vërtetë, sepse truri nuk i din çfarë është e vërtetë dhe çfarë është e jo e vërtetë. Se kam pas raste me disa familje që kanë ta zëm 5-6 vajza, s'kan asnjë djalë. Edhe njërin prej vajzave thotë i kryen punë të moshkullit. Çfarë ndodh? Kjo është dhunë ndaj feminitetit të saj, sepse kur një vajzë fillon të punoj punë të moshkullit, ajo fillon ndihet si moshkull. Normal. Kur fillon ndihet si moshkull, ajo fillon të krijojë hormonet të moshkullit. Fillon të krijojë muskuj, fillon të formojë fiziku i moshkullit. Kemi me biseduar një ditë pikërisht për këtë temë, një temë jashtëzakonisht e rëndësishme. Pastaj ajo fillon me besu që është moshkull. Dhe kur fillon me besu që është moshkull, fillojnë me pëlqy femrat. Ndryshon rolin. Ndryshon rolet. Ndryshon rolin. Edhe pikërisht këtu është problemi. Këtu është problemi që po ka shitje çiftave, domethënë. E njëjta gjeni me të njëjtën gjeni. Pikërisht këtu është. Po. Pse po vjen çdo herë më shumë, pse po ndodh çdo herë më shumë? Sepse rolet janë duke rshit më shumë. Femra në mënyrë të pavetëdijshme hin në rolin e moshkullit, moshkulli në mënyrë të pavetëdijshme hin në rolin e femrës. Edhe këto tema, domethënë, duhet jashtëzakonisht me diskutu, sepse e ke po në për televizion edhe në rrjetet, domethënë sa shumë është tu u debatu që kjo temë, domethënë është ka ndodhur një përçarje jashtëzakonisht e madhe sepse femra kërkon drejta të barabarta. Moshli quhet sikur dhunues, po të njëjtën kohë, domethënë kjo shkon zinxhir.
Edhe na nuk guxojmë me I përzi rolet, sepse na atëherë veprojmë kundër natyrës. Edhe në momentin që na dalim, domethënë, mundohem mu bo më të fuqishëm se natyra, atëherë devijojnë gjanat. Do ta tregoj edhe një barcolet, nuk di është barcolet apo ishte prej mem, edhe përfundoj për sonte. Një çift kishte krizë mes vetë, kishte përplasje, kishin mosmarrëveshje, kishin ftoje. Dhe rënë dakord që të konsultojnë te psikologu, çfarë po ndodh me ta. Dhe shkoi, gruaja tha unë me mua gjithçka tha për burrit ta ka të lashë, mirë, shkoi burri te psikologu. Filloi me desh gruan, pas disa seanca filloi me desh gruan, filloi me prodhorata gruas, filloi me pas emocione të mira me ta, lidhen me forcu lidhen dhe tash gruaja si gru, pra, filloi të interesohet çfarë I tha psikologu. Dhe shkoi te psikologu e pyeti, tha çfarë ke thënë burrit jam, çfarë terapie ke thënë që burri jam ka pas shumë sukses. Ai tha mjekisht apo s'mundem me ta treguat atë sekret, sepse është sekret për mua dhe sekret për burrin, por më rëndësishë I paskin I tashti marrëdhënie të mira. Dhe gruaja si xheloze natën u çu të shoh çfarë po flet burri. Burri I saj I shkon ty e sjell në për shtëpi, ty e sjell dhe ty e bind veten që gruaja ti s'ishte e tij. Apo kupton? Të e bind veten që gruaja e ti ishte një grua huaj, jo e tij. Okej. Dhe filloi ta dojë një grua të huaj. Apo kupton? Thumë edhe një herë. Nuk I pëlqen te gruaja. Gruaja vet. Gruaja vet. Ai filloi të flet, ta thot emrin e gruas, nuk di si kishte ta zëm, e ka emrin Natasha. Kumria. Dhe filloi të thot Kumria s'është gruaja ime. Oh my god. A kupton? Po, Edhe ai ja krijoi imagjinatë duke bashkëtuar me një grua të huaj. Kjo është efekti, pra, kjo është efekti I placebos, pra është efekti kur ne I mashtrojmë trurin dhe truri fillon të marrë si të vërtetë. Dhe ka pas shumë sukses edhe tek njerëz që kanë pasur varësi në alkool, të njerëz që kanë pasur varësi në këse droga, njerëz që kanë pasur në varësi në cigare, ka pas shumë efekt kjo që njerëz kanë filluar të shëru duke e bindur trurin, duke e mashtruar trurin që nuk janë duke e bënë një gjë tillë. Prandaj edhe ne në pistota të këqija, po fuqia mendimit, forca e mendimit. Pa ne kemi mundësi që të shërohemi nga shumë sëmundje. Ta zëm për shembull dikush vuan nga një ndarje, ne mund ta bindim veten që ai ishte personi jo I duhur. Pa ta bindim veten që ishte personi më I keq që kemi shkaktuar lidhje me ta. Dhe kjo fillon të na shëroj. S'ka rëndësi me çka e shërbejmë veten, por rëndësisht që ne të shërohemi. Me rëndësi është gjithmonë si I shohim na gjanat, si I filtrojmë ato, edhe si I flasim vetes. Domethënë, smundjet në përgjithësi edhe dhimbja ndodh vetëm për shkak mendimeve kaotike që I kemi na. Mendimet pozitona. Domethënë mendimet se shumë njerëz I frikëgohen mendimeve, kanë frikë për mendimeve, po mendimet janë diçka shumë të rëndësishme, na pa mendime nuk mundem me ekzistu si njerëz, po mendimet duhet I përdorim domethënë vetëm për na shërby për të mirën tonë. Sepse aq fuqi kanë, domethënë, momentin që na nuk I përdorim me vetdije, atëherë ato bëhen sulmues tant. Shkenca e ka vërtetuar që 90% e smundjeve shkaktohen nga mendja. Unë e them ndoshta 100%. 100%. Unë po I besoj shkencës. Dhe çfarë ndodh? Në rast se 90% e smundjeve shkakton mendja. Është e njëjta mendje që ka mundësi të shërojë. Vetëm nëse ne dim ta përdorim. Mendja e smund njerë, mendja shëron njerën. Fiks, mendja shëron. Neve, nëse dikush nuk beson që mendja shëron, atëherë mund ta diskutojmë në praktik. Ta zëm nëse jemi duke pi një kafe. Ose duke na pëlqy kafja e shijshme, dhe në moment dikush na thotë që atë kafe e pash kamarin teksa ka fut gishtin kafe, neve automatikisht na humb shija atë kafe. Dhe pas 2 minuta ai shoku na thotë jo, po bëj shaka, neve prapë na kthehet shija. E shihni po çfarë forcë ka mendja. Mendja shëron, mendja sëmund. Pra, edhe veç mendja pas ka mundësi të shkaktojë gjitha këto katrahura tek njeriu, atëherë ka mundësi të shërojë. Dhe çfarë ndodh ne? Ne e praktisim mendjen, ne e njërojmë mendjen dhe vrapojmë pas klinikave, vrapojmë pas operacioneve, vrapojmë pas hapave
pim hapa për të fjetur në gjumë, duke menduar se ky është hapi i gjumit, faktikisht ai nuk është hapi i gjumit, ai është një mbulesë e dhimbjes, e cila vetëm e shtyhet. Pra, ilaçet ajo është këto medikamentet e gjumit janë pikërisht gëlqerosje e trurit, do të thonë e gëlqerosin trurin. E topike. Edhe po. Do të thonë e bën sikur antibiotikët për shembull, që i sulmon edhe qelizat e shëndetshme në trupin tonë, në njëjtën mënyrë e bën medikamenti për gjumë. Do të thonë ajo që shkatron t'jap ty melatonin falso. Po. Ajo duhet më ndodh në mënyrë të natyrshme. Ta jep knatësinë aty për aty, ta jep shërimin aty për aty, mirë po është e përkohshme. Sigur ne kur dallim koka qafa, diçka pim në një oke. Një lloj kluri që na qetëson për 2 orë, 3 orë, jo më shumë. Dhe ne çfarë na intereson? Dhe ne ajo çfarë neve nuk na intereson është që të merremi me dhimbje, pse po shkaktohet dhimbja, por ne duam ta shërojmë aty për aty. Dhe kjo në rrugën e zhvillimit për të marrë quhet hedonizëm. Hedonizëm kur ti kënaqesh me pak gjëra, me merr një shpërblim aty për aty dhe nuk don të dëgjosh çfarë më pastaj. Kjo është domethënë ajo pjesa e durimit, se na njerëzit jemi jashtëzakonisht pa durueshëm, domethënë i dojmë gjërat në moment. Njëjtë ndodh edhe sa i përket sepse pse njerëzit nuk duan më shku ndoshta te një psikolog, ose te një hipnoterapist, ose te një mentor zhvillimit personal, sepse nuk e besojnë që kjo ndihmon, sepse na nuk japim medikamente. Edhe kjo është, domethënë unë shkova kjo si të shërohemi gati të kjo pjesa, të kjo pika. Shkoj një student tek një mentor zhvillimit personal me mojt ligjërata. Thot 10.000 kushton ligjërata. Ai si a bën ai pasur nëse jap 10.000 bësh i pasur, s'po të besoj, të mirë nëse s'beson, por në shko, i lirje. Po mos harro, ku shkosh poshtë në katën e portët, është një dhëm një printertet, edhe prit disa dalin faqet. Dhe kur hyn ai në dhomën e printerit i mbyllet dera. Dhe çdo minutë i del nga një letër. Dhe në çdo letër shkruan ke edhe 9 minuta jetë, edhe 8 minuta, 7 minuta, edhe 6 minuta e më radhë. Dhe kur vjen minuti i fundit, ai vrap me hap derën, në hap derën. E kap frika, kap tmerri. Dhe pastaj shkon profesori ja hap derën, thotë, "S'mbesohet edhe mua, po i besohet frikës." Po ashtu është. Frika ka detyruar, frika ka detyruar të besoj në diçka, pra frika imagjinore i ka detyruar të besoj në diçka që s'ka ekzistuar. Dhe kjo është arsye pse ne kemi të rash gjatë jetës, sepse ne jemi të prirë të mendojmë më shumë gjëra negative, sesa gjëra pozitive. Dhe shpesh u pyesin njerëzit, po mirë, atë po ndëgjoj, po mbaj ligjërata, po mbaj këshilla, po provoj të mendoj pozitiv, po s'po mundem. Sigurisht se s'mundesh qendra e trurit nuk ka mundësi të mendoj edhe negativisht edhe pozitivisht, është një qendër, nuk i nxjerr dy. Po kjo është një lloj ushtrimi, edhe kjo është ushtrim. Njëri sikur kur shkon palestër. Ti kur shkon palestër e do një trup bukur, ti nuk mundesh me manifestu muskull mbrana 24 orëve. Ti duhesh ushtrime, edhe disiplinë me pas. Spaku 3 muaj duhen. Për me i po ndryshimet e jashtme. Njëjtë mënyrë funksionon edhe me trurin. Truri duhet me u stërvit për me su pozitiv. Nëse del shesh i pyet njerëzit, a i do 100 euro sot apo 1000 euro pas 10 dite, shumica kanë marrë atë diçka ditë kanë 100 euro. 100. Po dhe po se nuk, domethënë durimi është, durimi. Duhet ta marrësh shpërblimin me njerë. E kanë bërë një test tek fëmijët amerikan në pauzë, i kanë dhënë nga një çokoladë. Dhe ka thënë mos i hani çokoladat. Ata që s'kishin durim, që i kanë hangër çokoladat, më pastaj në jetë nuk kanë pasur sukses. Ata që kanë pasur durim, që kanë prit derisa ka ardhur profesori, ata domthonë me ta janë marrë shkencëtarët dhe me ta i kanë trajnuar për një jetë sepse ata normal kanë pas forcën e durimit, kanë pas kohën e durimit. Prandaj mungesa e durimit neve shpesh na penalizon. Çdo ditë. Po thuja se gjithmonë durimi. Kjo është arsyeja, po thuja se kryesore pse njerëzit nuk munden me arrit qëllimet e tyre, sepse ata i duan dëshirat edhe qëllimet me i arrit me njëherë. Nuk e kuptojnë që më e bukur është rruga deri te arritja e qëllimit, se sa vetë arritja e qëllimit, sepse mbas asaj arritje e qëllimit ka më dalë prapë një tjetër,
Sepse kjo është ajo detyra e shpirtit tonë, eksperiencat me i mbledh. Suksesi nuk motet me cokun, por motet me rrugtimin, dhe që është atje. Nuk thuhet çka ke arrit në jetën tonë, se jeta nuk është kur arritje. Jetja është proces zhvillimi non-stop, po thuhet çka ke përjetuar gjatë jetës tonë. Jo çka ke arrit. Nuk pyet kush sa parë patë në kontën tonë. Në fund, ndoshta para se të vdesish, po si ishte jeta jote? Na gjithë kemi me vdek. Gjithë kemi me vdek, se atjo është shtëpia jonë. Po si do të thehemi atje? Në që përmendë vdekin, unë kam humbë një ato të familjes para 2 javësh, 3 javësh, dhe ajo çfarë kam kuptuar në dhëmat e ngushëllimeve, askush nuk thoshte që e ndjera kishte një qafore të mirë, askush nuk thoshte që e ndjera kishte një punë të shtrejta, askush nuk thoshte që e ndjera kishte një orë të shtrejtë. Gjithë thoshin përmend se virtytet e njerëzit që kishte vdekur. Pra gjithë pasuria është virtyt, s'ka të bëjë me pjesën e jashtme. Pas kjo pjesa pasuria e jashtme nuk është pasuri. Pasuria jashtme jo është vetëm pasuria e brendshme, virtyti yt. Prandaj ne e hupim rrugën në bark kur vrapojmë, duke menduar se pasuria janë bollëku i jashtëm, janë makinat, janë lekët, gjithçka që ne vrapojmë pas lumturisë, pas pasurisë jashtme, atë ne dëshpërohemi, sepse gjatë rrugës ne ngecim. Por ajo çfarë mund të kemi një pasuri të pashtershme, që s'mund na vjedh askush deri në ditën e vdekjes, është pasuria e brendshme, janë virtytet tona. Dhe njeriu do të luftoj për këto, sepse këto janë të paprekshme. Çdo pasuri jashtme është e lutshme, vetëm pasuria e brendshme është e palutshme. Dhe këto njerëz nuk gabojnë gjatë jetës. Prandaj kanë të lënë gjatë jetës, sepse gjatë rrugtimit janë hyrë në kohën e gabuar dhe pastaj derisa dolën në kohën e duhur kanë të lënë gjatë jetës. Por ata nuk është fundi i tyre, nuk është fundi i botës. Njeriu gjatë vështirësive të jetës mund të marrë mësimet më të mira. Se sa një njeri që ka kaluar në përvështirësi. Po, sigurisht se po. Na nuk mundem me qenë i fort ose me u bë i fort pa kaluar në përvështirësi. Më thonë, vështirësitë që na vinë jetën tonë është pikërisht për me na zhvillu neve, për me ka përcy edhe një lojë ma lartë, si kur ajo loja që tash e Super Marios. Na nuk mundemi me ka përcy një nivel më lartë, ose nuk mundem prej shkollës parë me kësy në shkollën e 10 me njëherë, sepse kur të hypim shkollën e 10, pa u transformu, pa u zhvillu si duhet, kur bish nga aty poshtë, atë nuk do të qohesh më. Sigurisht, kalimi i disa shkollë për një herësh është edhe tani pastaj është më rrezikshme. Është shumë më rrezikshme. E për ata nuk gjithmonë është pjesë, domethënë se përderisa na njerëzit, domethënë ta bëj veç një vizatim shkurt, ndoshta se kjo më ka pëlqyer shumë. E mira, tash unë s'kam qef kur me thonë e keqja, atë, po edhe kjo fjalë ekziston, domethënë. E keqja. Jo, thoj e mira dhe jo e mira. Po. Nëse përmend keqja. Po. Mendja e njerit e ku mbon këtë mënyrë kështu. Është shumë e thjeshtë, po është e mira, e keqja apo jo e mira. Është drita, është nota. Rësira, po. Po. Domethënë krejt njerëzit çka dojnë, krejt mendimet, krejt dëshirat, gjithçka që përjetojmë jetën tonë na e dojmë, e kem fokusin veç të gjanat e mira. Veç këtu. Kjo jetës vras. Na nuk dojmë kur diçka keqe më na ndodh. Nuk dojmë dështime. Nuk dojmë dështime, nuk e dojmë dhimbjen pra. Kemi frikë nga dhimbja. A nuk e kuptojmë që dhimbja është balans. Nuk ka balancim nëse nuk ka edhe këtu. Është vrastir. Asnjë efekt, asnjë ndjenjë që kesh pas gëzimin nëse nuk ekziston dhimbja. Jo. Asnjë vlerë kesh pas drita, dielli nëse nuk ekziston nota. Prandaj kontrastet janë të mira sepse ne kuptojmë në bazë të dhërimit ne e shijojmë vlerën e gëzimit. Dhe ne duhet ballafaqohemi edhe me dhërime edhe me gëzime, gjithsesi jo që të dobësohemi nga to, por të forcohemi, të bëhemi gjithë më të fortë më të fortë. Është e vërtetë që emocioni i dhimbjes është shumë më i fortë se sa emocioni i dashurisë, domethënë. Është
të merr shumë ma shumë energji, të merr shumë ma shumë forcë. E kjo do më thonë është një mesazh në fakt, na duhet të marrë si mesazh që detyrimisht na duhet me punu me veten. Nëse nuk dojmë i përjetu që ato emocionet forta. Kjo është mesazh, po është më shumë se mesazh, është alarm. Është alarm edhe është detyre jona. Është detyre jona që na me uzgju, okej, nuk i kemi ditë përpara sepse si kemi pas informacionet e tashme. Tash do të thonë se jo gjithçka është e keqe në kohën e sotme ose jo është do të thonë edhe epoka dhe koha si koha është në transformim. Edhe na njerëzit duhet të mos zgju. Gjithsesi duhet të mos zgju. Nëse dojmë me i përballu dhimbjet me lehtësi. Përndryshe, ne jemi në rrugtimin e ndryshimit. Ne ndryshojmë çdo ditë. Vetëm budallai nuk ndryshon. Jo sepse s'ka dëshirë ndryshoj, por sepse mendon se nuk ka nevojë ndryshoj. Dhe të përpiqesh ta bindesh budallain që ndryshoj është sikur se më dhon një dekurit ilaçe, a kanë efekt, s'kan efekt. Prandaj gjëja që duhet bëjmë kur s'kemi mundësi të ndihmojmë të tjerëve, kur s'kemi mundësi të bindë të tjerë, atëherë është ta mbrojmë veten. Ta mbrojmë veten nga ata. Mos ndikojmë nga ata. Nëse s'mund të japim të paktën mos marrim nga ata. Unë personalisht s'kam çka të them më tepër. Edhe të një kohë gjatë s'kemi biseduar që një orë kaloi. Nëse ka ndonjë pyetje se mos u mbetën bërsh ndjekësve, nëse ka ndonjë pyetje që lidhur me temën ose jashtë temës, le të urdhërojnë. Po. Unë uroj sa më shumë që njerëzit le të zgjohen, le të vedisohen, le të hapen, le të njoftojnë njerëz të ri, të ballafaqohemi me gjëra të reja, të zgjerojmë horizontin sa më shumë, në çdo fushë tjetër. Ballafaqimi me të panjohurën është më mirë. A e din ku shfaqet potenciali më shumëti? Kur ballafaqohemi me të panjohurën. Në terren të panjohura. Për shembull, çështë tregove ti aton me aty në mal, domethënë në pyll, në errësirë. Nëse ti e din që aty, domethënë është errësirë, edhe ndoshta nuk e njeh as rrugën, po nëse ty vjen diçka më të sulmu që aty, aty e njeh veten se vërtet kush je. Atëherë po është më kreativ. Sa më e panjohur jeta, domethënë ajo e ardhmja jote, aq më kreativ ti bësh. Ti që po ndërpres pak, Saranda Kuçi ka një pyetje. Jam që një kohë pat me mendime negative. Duhet na ose hyr live, ose na shkruaj cilat janë mendimet negative, sepse s'mund ta dimë se mendimet negative janë shumë lajshme. Ta dim për çka i mendon, çka të shtyn të mendosh negative, sepse shërimi do të pasi të shërojmë do të dimë çka ka shkaktuar atë mendim. Pa kuptuar na gjenezën e mendimit, sikurse doktori pa kuptuar gjenezën e sëmundjes, ai s'mund të jep as terapi. Nëse ke mundësi, mundesh më qas live, do të ishte më mirë ndoshta. Po. Edhe kjo është ajo që mundona do të thotë me organizu. Mundohet me mendu pozitiv, por shkon prap negative. Kjo është më mirë me i pranu ato mendimet negative, se sa me u mundu me mendu pozitiv. Dëgjoj, Saranda, po. Zoni u shveli, po më duket se zoni që kemi partner. Siç e tha edhe Fiqëria, fillimisht duhet pranojmë gjendjen që jemi. Nëse jemi në një gjendje tult emocionale, ne duhet pranojmë, sepse kur pranojmë gjendjen tanishme, ne mund ngritemi. Pra shko se ne nuk e pranojmë ku jemi, atë ne s'dim as ku të shkojmë. Pra ne fillimisht duhet të pranojmë cila do të qoftë gjendja jonë, e keqe, e mirë, e dhimbshme, e negative, e pamëshirshme ndaj teje, atë duhet ti pranosh, sepse vetëm pranimi është reflektim, është ngritje, është përndritje. Kur ti pranon vetëm kështu siç je, jo siç do duhet të ishe, jo siç kishe pasur më kon, por kështu siç je. Dhe kur pranon vetëm kështu siç je, atëherë ti je në pikën 0. Dhe kur je në pikën 0, pastaj fillon në shkallë të ngritje. Pra shko se ti nuk e pranon veten, ose nuk do të pranon, ose
ish mangësh të vërtetës me cilën ti gjendes me cilën ti je tani, atëherë ti s'mund të ngritesh sepse ke një mjegull në gjendjen e tanishme, nga cilës po mundesh me dalë. Dhe për të dalë nga kjo mjegull ti duhet ta pranosh veten se je në mjegull. Pra, është sikurse kur të grupos një grup me leopard. Dhe për të dalë prej asaj grupës, gjëja e parë që duhet bëjmë është të ndalojmë së gruposuri. Pra, ne s'mund dalim, por ta ndalojmë. Ajo çfarë mund bëjmë është të ndalojmë, të mos shkojmë më fort, të mos shkojmë më keq. Edhe ti, mund bësh të ndalesh këtu ku je. Kuptosh ku je dhe pastaj të mendosh si të ngritesh. Unë edhe fi që jemi të gatshëm të ndihmojmë edhe privatisht, edhe këtu, edhe mund të japim këshilla përmes letrave, përmes emailave, por të shohim sa jeti i gatshëm. Ne mund të ndihmojmë, nëse ti na ndihmon neve që na të ndihmojmë ty. Përndryshe, nëse ne të japim këshilla dhe ti prapë vazhdon me avazën e vjetër, atë kot japim, siç thashë edhe më herët, është sikur se më dhon një të vdekur ilaçe, s'ka asnjë efekt. Prandaj për të ndihmuar aty, duhet na ndihmosh ti neve, na jepësh mundësi që të ndihmojmë. Të kam dhimbjet luktit, sigurisht të gjitha mërzit, gjitha problemet, gjitha emocionet. Po, shtypja emocionet gjitha të manifestohen me lukt, sepse këtu është qendra e zgjidhjes së gjitha emocioneve. Edhe është në fakt është koha e vetë të kuptu se pse ka mendime negative. Nëse për shembull ajo për momentin ku ndodhet në atë pikë të jetës që është, nëse i pëlqen jeta e vet, ashtu derisa se ku ndodhet në atë pikë, ose për shembull, me pyet, ose me kuptu se pse kemi mendime negative. Prej 1 deri në 10, në cilën pikë gjendesh për momentin? Nëse je në pikën 4-5, normal që ke mendime negative, sepse je shumë nga larg ndaj ose larg dëshirës shpirtit tënd. Kupton? Domethënë, nuk je kërkon misionin tënd. Sonja, mendimet negative, na duhet më mendimet negative na fusin në frika, na fusin me besu që nuk jemi na ai personi që mendoj që jemi. Frika, ndryshime. Edhe të largon prej vetes tonë vërtet. Zonja Saranda, ti ke 2 rrugë. E para është ta pranosh këtë gjendje që ke dhe të merresh me ta, dhe e dyta është nëse se pranon atë të marrësh përgjegjësinë të ndryshosh. Dhe kjo e dyta është alternativa e vetme, se ti duhet të ndryshosh. Pra, jo të thuash hajde do të ndryshoj nga hona ose nga Marta ose pas një javë do më vendosoj. Nëse të vendos me ndryshu, është që tani, tani në këtë moment që po flasim ne që ti po na dëgjon, tani do të marr ndryshim. Në marr vendimin për ndryshim. Në momentin që ti thua do ta bëj më vonë, atëherë nëse nuk e bën brenda 72 orëve, qoftë ti shumë të mos të mos e bësh asnjëherë. Prandaj ne nuk e dim nga dëshmërinë tonë sa je gatshëm për më ndryshu. Nëse je gatshëm për më ndryshu, ne jemi të gatshëm me ndihmu. Nëse je e lohatshëm nuk e dia muj as muj, atëherë ne vetëm mund të japim këshilla që s'kan asnjë vlerë. Është domethënë edhe ajo pjesa njerëzit janë në shumë pika tjetës janë shumë zhgënjyme edhe në këtë mënyrë domethënë humbet besimi edhe ndaj njerëzve edhe ndaj jetës. Edhe mësandej e kanë më të vështirë me marr hapin për me ndryshu. Po zhgënjimet më të mëdha janë ku janë pritjet më të mëdha. Por kur ne presim diçka nga dikush ose nga një rrethonës në një ngjarje, dhe sa më shumë që presim, zhgënjimi është më i madh nëse ai nuk na vjen. Prandaj ne duhet të shkojmë mos të kemi pritje të mëdha. Shkojmë në mënyrë graduale sepse ndërtohet besimi, rrugtimi ndërtohet në mënyrë graduale përmend edhe më herët, sigurisht të shkollë që shkojnë. Mos kthehen nga të shkollë, por nga një shkollë sepse edhe nëse rrëzohemi, e që do të rrëzohemi, patjetër do rrëzohemi gjatë jetës sepse gjithë kemi përplasje, kemi pasur përplasje në jetë, kemi pasur rrëzime, dështime, ngritje dhe asnjëherë nuk kemi dorëzuar. Sikur fëmia. Përplasjet janë për menatë stu, sa apo mundem më çu prapë jo. Kush ka besuar që mund të vinë jetë në rrugën 6 muaj që ai do të ecë. Ai do të provojë të ecë, do të bëjë një vet. Ai do të dorëzohet, do të vrohet, do të lëndohet, por nuk do të dorëzohet. Dhe prapë do të vjen diçka ecë. Më pastaj, çfarë ndodh? Do të pritoj të shkojnë në qerrë, do të pritoj të shkojnë në shkollë, do të ketë frikë të shkojnë në shkollë, do të ketë vështirësi ndodh për nonës. Por kam arritur ato, mandej arrin shkollën e mesme, fakultetin, domthonë njeriu është krijuar për të pengesë gjatë rrugës. Dhe të gjitha pengesat nuk janë për të na ndalur, por janë për të kapërcyer. Dhe kjo e ndëruar Saranda, sigurisht edhe kjo gjendja jote nuk është për të dënuar ty, as nuk është për të burgosur ty, por është për të dhënë mundësi me kalu në një shkollë më lart,
me ndihmën tonë, me fuqinë që ti ke brenda, që ti s'po beson që ke brenda, sepse po të kishe besuar në fuqinë tonë, ti e kishe përdorur atë fuqi. Por ti po mendon që je pa zonja, po mendon që je e pa forcë, dhe prandaj gjitha gjërat që po ndodhen janë më të vogla se ti. Realitet ti po bën mashtrim vetveten, ti po e gënjen vetveten, sepse po ta ndëgjosh veten e brendshme, po të ndalesh një ditë para pasqyrës, dhe të flasësh me pasqyrë me vetveten, dhe kur flet e shikon në sy, jo në humën në mjekën e gojë, por në drejt sy. Dhe ti thua që ti nuk je ajo çka po mendon, po ti je një tjetër, je një grua fort, një grua e zonja dhe fuqinë që ke ti brenda se ka askush, sepse çdo kush që ka fuqinë e fort unike. Prandaj ti ke ardhur këtë botë, nuk ke ardhur për me vujt, nuk ke ardhur për me dështu, nuk ke ardhur për me dorëzu, por ke ardhur për me ecë para. Ania kur ndërtohet shumë më e sigurt është në port, por ajo nuk është ndërtuar më në port, ajo është ndërtuar për me lundru, me boll stohive, frymave, valve, gjithçka. Pra njeriu është i ndërtuar, është i lindur, ka një mision, sepse shpesh ndëgjoj predikimet fetare, filan pejgamberi, ky pejgamberi kësaj kohë, unë mendoj që çdo njeri ka një mision, çdo njeri është pejgamber, sepse çdo njeri po të shfrytëzoj forcën, po ta shfrytëzoj dijen, po ta shfrytëzoj fuqinë që ka dhënë Zoti, mund të jetë pejgamber, mund të jetë zbulues, mund të bëjë mrekullia në jetë. Ajo që thuhet profeti ka qenë pikërisht kjo sepse e ka kuptuar, e ka ditë nivelin e vetdijes, Pa, sakt. Prandaj ne gjithë kemi prani kudo në çdo kohë edhe në secilin ka prani të Zotit. Pra ne jemi grimca hyjnore, sepse ne jemi ndërtuar nga toka, trupi ynë, pra këtë që kemi është prej tokës. Është kur ta mendosh se krem është shumë e logjikshme. Sepse Zoti, domethënë, ka dhënë secilin në njëjtën mënyrë, na vim në njëjtin burim, domethënë e kemi njëjtën preordër edhe njëjtë do të kthehemi të gjithë. Atë pse duhet me qenë njëri i shkputur prej Zotit e njëri domethënë në këto vetë krijojnë. Vetë ose lidhen me to ose shkputen me to, pra me mendimet, me bindjet dhe besimet që na janë imponuar. Edhe feja thotë që njeriu është i krijuar prej Dheut. Faktikisht jo vetëm njeriu i parë, por ne jemi të krijuar prej Dheut, sepse këtë stat që kemi është prej ushqimeve, prej bimëve që janë krijuar, janë prodhuar nga mineralet e tokës. Pra gjithçka që ne shohim me sy jashtë, përveç qiellit, përveç yjeve, gjithçka që ne shohim që prekim është produkt i tokës, është produkt i Dheut. Dhe ne jemi pjesë e Dheut. Dhe ne marrim prej tokës, edhe në tokë do të kthehemi. Prapë kthehemi në tokë. Por ajo çfarë kemi ne brenda, secili prej nesh ka një diamant, ka një forcë, ka një fuqi që s'e ka askush. Dhe ne duhet të gërmojmë. Dhe arsye pse ne nuk e gjejmë atë, është për shkak të siç edhe të mëhet dorëzimit, heqjes dorë. Pra hetim disa hapa dhe heqim dorë, s'ka mundësi, unë se meritoj me qenë i pasur, unë se meritoj me qenë i lumtur, unë se meritoj me qenë i dijshëm. Pra këto janë informacione që ne, këto janë dhona të pavërteta që ne ja servojmë trurit tonë. Dhe pastaj jemi këta që jemi. Por nëse ne nuk kemi udhëzime për ecur për pola, atëherë tani në këtë kohën e globalizmit, ne mund të shumë atë që ne kemi informacione qoftë përmes mentorëve, qoftë përmes shkrimjeve, qoftë përmes tash inteligjencës artificiale e cila po bën mrekullia kur dita për dorë. Sepse po thonë njerëzit që inteligjenca po bën edhe gjëra të këqija, sigurisht për çka për dorë. Edhe një makinë luksoze mund të përdoret edhe për të mirë dhe për të keq. Për të mirë përdoret të shkon në shëtit këtë botë, për të keq mundesh me vozit 300 orë edhe me përfundu jashtë rrugës. Gjithçka, po ti llogaritë gota e ujit, nëse nuk e pim, na dehidratohem. Por nëse e pim tepër, nuk është edhe kjo prapë e shnetshme. Domethënë gjithçka është mbarë gjithmonë cilësia e vetdijes, sa e përdorim na me vetdije, gjithçka, si të mirën si të keqen. Unë e kisha dashur të pyet Sarandën, se kjo po thotë që nuk po mundem me dalë edhe pse i thon vetes kështu. Kjo po bashkëpunon me egon. Egoja, Sarand, egoja është armiku jon i përbetuar, ose është vetë djalli i kamufluar një brenda nesh. Dhe ti fatkeqësisht po bashkëpunon me egon. Egoja thotë ti s'mundesh. Egoja jote thotë ti s'ja del. Egoja jote thotë ti s'ke fuqi, ti s'ke forcë, ti s'din asgjë. Egoja thotë ti s'ke të drejtë, gjithë kanë ti s'ke të drejtë. Pra gjithë ato këqijat ti thotë egoja dhe ti fatkeqësisht po bashkëpunon me ta. Pra puna e parë që tash më herët është kur gruposesh në grup, puna e parë që duhet ta bësh është të ndalesh së grupuarit. Edhe ti puna e parë që duhet bësh është mos bashkëpunosh
me këto mendime që të vinë nga egoja, sepse vetdia e lartë e jotja që ti nuk po përdor fatkeqësisht, ajo tjera fjalë, por ti po bashkëpunon me një vetdi të turp me subkonsciencën, e cila është produkt i egos, dhe egoja sa më shumë që ty të mashton, sa më shumë që ty të jep informacione të jo dura, sa më shumë që të pushton ty, ajo bëhet më e madhe, më e fortë. Dhe kur bëhet më e fortë, atëherë ti je më dopt. Dhe egos, kjo është qëllimi i egos, pra që ty të sundoj. Dhe fatkeqësisht ti po jep këtë mundësi. Kështu që bashkëpunon me egon, as fiqëria, as unë s'mundem të ndihmojmë. Këtë që mund ndihmojmë është që fillimisht të shkputesh nga kjo pjesë që ty po ta errëson jetën. Sepse kjo është po të ofron errësirë, dhe ti përqafon këtë errësirë. Prandaj duhet ndalesh një herë, ndalë mendo. Stop. Deri këtu ka vazhduar, deri këtu s'di si ka vazhduar, deri këtu s'di çfarë ka ndodhur me mua. Tash tutje unë jam, s'do të jem më ajo. S'ka rëndësi kush është, rëndësi ka tani kush je, sepse ajo kush është mos ekziston. Edhe mos fajso veten, nëse ende vuan nga kalura e jo të hidhur, nëse ende vuan nga ndonjë gabim i mundshëm i yti që të gjithë bëjmë gabime, është normale. Atëherë fale veten, sepse pa e falur veten ti pa shkutur pjesë e pjesës të kaluarës tonë ti mund të tes përpara, sepse kur vetëm egoja detyron njeriu të kalojë në të kaluarën dhe në tashmen, edhe në të ardhmen. Ndërsa vetdia është ajo që vjen në tashmen, sepse vetëm e tashmen ekziston. Prandaj vetdia lidhet me gjërat që ekzistojnë, jo me gjërat që nuk ekzistojnë. Dhe ti lidhet me të tashmen. Mendo për vete, mos mendo çfarë ka ndodhur, por mendo çfarë dëshiron ti të ndodhë. Dhe kur mendon se çfarë dëshiron të ndodhë, mendo me vetdi, prapë mos mendo me ego, sepse egoja prapë ta fut në imagjinatën për gjëra që janë pa prekshme. Dhe ti s'mund t'i arrish, pastaj dëshpërohesh dhe thua që ja po ai nuk do dhe çfarë mendova, as më ndihmuan këshilltarët, as nuk më ndihmuan mentorët, sepse ti ke imagjinuar, domethënë çdo dëshirë për te imagjinatës njëjtë nuk është dëshirë jote, por dëshirë e egos. Dhe egoja, e kemi shpjeguar më herë me fiqin, është armiku i brendshëm i yt, nuk është armiku i jashtëm, por i brendshëm. Armiku më i madh i njeriu është vetë njeriu. E kur është vetë njeriu është kjo egoja. Prandaj gjëja e poshtë duhet ta bësh ti për të ecur përpara ose për të ndalur nga keqja është të shkputesh nga egoja jote. Nëse nuk e di çfarë është egoja, na shkruaj mua fiqet, ne tregojmë pak më gjerësisht se çfarë mund të jetë egoja dhe çfarë do më shkakton neve gjatë jo vetëm gjatë ditëve, por edhe gjatë natës. Nuk e di sa isha i qartë. Mirë, shumë tepër qartë, unë edhe uroj që fjalët e tua të shkojnë vesh secilit, edhe ti marrin me të vërtetë të gjana seriozisht, sepse shëndeti mental është pika kryesore, domethënë nga këtu fillon gjithçka. Nëse sepse shumë mirë thuhet, nuk ka trup të semur në një mendje të shëndosh. Është absolut e pamundshme. Na gjithmonë trupi smuret, edhe varfëria, edhe gjitha këto vinë jetën tonë gjithmonë sepse na shkputemi nga vetja jone. Ka një thënie tjetër, fiqe, por nuk ka sëmundje të pashërueshme, ka pacient të pashërueshëm. Natyrisht. Pra pacienti është pacienti ai që nuk don të shërohet. Sepse shumë njerëz e adhurojnë rolin e viktimes. Edhe kur adhuron rolin e viktimes, ai don vëmendje. Kur një njeri don vëmendje, tregon që kjo e ka, domethënë, është shkaku dikon të kaluarën. Edhe duhet punoj me çat kaluarën. Është dikon një traumë, është një pengesë shumë e madhe. Po, në moshë vogël, ndoshta në femëri, sepse e kam pasur për shembull një grua për mi moshën 60 vjeçare. Domethënë, ka shumë vite, kam punuar me to, edhe e kemi gjetur që kur ka qenë 8 vjeçare ka përjetuar diçka jashtëzakonisht keqe. Kur nuk i ka tregu askujt. Domethënë e ka mbyll, sikur kur ja vendosi kapak. Sepse ka menduar që është e kaluar dhe mori fund. Por ajo është regjistruar trupin, se trupi janë çat detyre ka me i marr gjanat mend, domethënë me regjistru gjithçka, si ushqimin, si përjetimet, si mendime, emocionet e këtu. Truri është një univers miniatur. Po. Edhe tash nëse na nuk e smundja shumë lehtë shërohet, veç duke gjetur shkakun. Kurse me medikamente dhe me medicinën, domethënë moderne kështu, ose me medicinën e shkollës, na gjithmonë shkojnë vetëm simptomin. E trajtojnë. Shkaku është kryesorja. Unë kam dhënë një këshill të fundit për restorantën, nëse don me ecë përpara, nëse don më shkput nga kjo
ngjarje, nga ky emocion që të ndodh është gjitha ngjarjet që të kanë ndodhur, gjitha të këqija që të kanë ndodhur, që ti mendon që janë këqija, që të kanë bërë dëm, të kanë bërë me vujt, merre përgjegjësinë edhe leja fajse veten, jo të tjerë. Edhe nëse kanë ndodhur nga të tjerë, sepse për aq kohë sa ti thu, unë jam këtu për shkak të tina, ti nuk ke më esur para. Ti je non-stop të kërkimit të fajtorit. Ndërsa kur gjitha gabimet, gjitha ndodhjet që kanë ndodhur ty, i merr përsipër, edhe thu, s'ma ka bëu ky, po ma ka bëu vetvetja, atë ti reflekton me vetveten, atë ti i hiq gjitha ngarkesat emocionale negative nga të tjerë dhe aty fillon ndërtimi, aty fillon ndryshimi yt. Dhe kur fillon ndryshimi tek njeriu, kur njeriu të shkon mendje të ndryshoj. Për momentin që njeriu dua të ndryshoj, atëherë ndryshimi është hapi i parë i ndryshimit. Prandaj gjithçka që të ka ndodhur nuk ka ndodhur për të keqen tonë, ka ndodhur për të mirën tonë, për merrsi pozitive dhe çdo mendim negativ që të vjen përpiqu ta zëvendësosh, sepse s'mund ta heqësh një mendim negativ dhe ta lësh vendin zbraz, sepse aty diçka do të futet. Por përpiqu ta zëvendësosh me një mendim pozitiv. Në Evropë duket është nëse e prej një lesë, do të patjetër me fut një lesë tjetër aty. Të ndryshën të bën. Pra ne s'mund të heqim një ves, një shprehi, një mendim negativ, nëse nuk e fusim mend një diçka pozitive. Përndryshe atë mbetet një boshllëk dhe pastaj nuk dim çfarë ka ndodhur me atë vend. Kështu që heqim një mendim negativ, ta zëm nëse na ka ndodhur një keqje, do themi ky më ka faj. Atë çfarë ndodh? Themi jo, ai s'm ka faj, po e heq dhe kush ka faj kam unë. Pse kam faj unë? Për shkak se unë kam lejuar që ai më trajtoj mua kështu keq, ose kam lejuar që të më ndodhë kjo. Unë e kem kur kom fillu me punu me zhvillim personal kështu, kur kom dëgju në fillim që thëshin keq ka të ndodh, veti ki fajet, unë s'usha me besu, se më do këtë diçka shumë e pa drejt. Amo, do më thonë edhe ajo e keqja, për shembull që e thama, ose që i ka ndodhë kësaj, edhe aty më borë pra, sa vërtet kanë qenë që ato gjona të këqija, apo je ty vlerësu ti në atë mënyrë. Edhe na duhet një gjë me kuptu, që asnjë gjë, asnjë lëndim nuk na ndodh pa asnjë arsye. E një grua keq trajtohet nga burri i saj, jo vetëm se është burri ashtu naty. Qyre, po t'rregoj edhe çet rast. E kam pas një femër, kam punu 1 muaj me to, sepse unë ofroj seanca për 1 muaj, domethënë me mua. Një udhtim me mua për 1 muaj. Po ishte një ditë. Abonem, po. Edhe, unë e zgjodha edhe ma shumë se 1 muaj, sepse kom dëshirë vërtet me transformu personin. Kur ka ardhur tek unë, i ka pas, do më thonë, marrëdhëniet me burrin shumë të këqija. Kjo ka qenë komplet në akuza me burrin. Ajo është kështu, ajo është kështu, ajo është kështu. Sinqerisht po ta them. Mas 2. Jo, kush pyeti për çfarë është egoja? E di, po. Mas 2 takimeve, vetëm se e ka ndryshuar perspektiven ndaj asaj që realiteti saj se si e ka vlerësu, nuk e ka vlerësu në atë mënyrë, po e ka ndryshuar vlerësimin, e ka ndryshuar perspektiven, e ka shiqur me një këndvështrim tjetër. Automatikisht ka ndryshuar gjanat. Mas 1 muajit që burri i saj as nuk i ka ardhur në shtëpi në mbrëmje, mas 1 muaji kanë shku bashkë për pushime në Turqi. Po, shumë bukur. Edhe se vetëm duke e ndryshu vlerësimin edhe perspektiven edhe këndvështrimin se si e shiqojmë në një njeri. Sepse ashtu si i shohin gjonat, ashtu ato zhvillohen. Po, ajo që nëse ato që e shohim që ndryshon, do ndryshoj nëse e shohim duke ndryshuar. Po, se çdo person edhe thuhet mentorët më të mirë që janë për neve është secili njeri e ka një detyrë edhe vjen me një obligim ndaj neve. Çdo njeri vjen për me na shëru, këto duhet me kuptona. Përndritja jonë ndodh, zhvillimi jonë ndodh kur çdo gjë dhe çdo njeri na bëhet mësues. Çdo rrethon çdo njeri bëhet mësues. Ti shpjegoj Zizet nëse ka kështu emrin. Okej. Çfarë është egoja? Egoja është një zizë tjetër që gjithherë ka të drejtë. Që gjithherë është më e mençura, që nuk e do pajësimin, nuk e do kritikën, nuk e do këshillën, gjithherë sulmon. Pra është një identitet i rrem, i cili shtihet se je ti. Pra është një zizë tjetër që shtihet, një zizë deformuar, pra është një individualitet tjetër që shtihet se je ti, por faktikisht nuk je ti. Është pra një zizë, një personalitet tjetër,
ose në gjuhën e popullit, unë e them, është vet djalli i mbuluar me lëkurë njeriu. Djalli brendanish. Pra egoja është djalli brendanish. Dhe sa më shumë që bashkëpunojmë ne me djallin, atëherë ne kemi marrim elemente nga djalli, sepse nëse përplasim me diçka më të fortë, sigurisht që dhimbja është tek ne. Dhe nëse ne bashkëpunojmë me një energji negative, energjia negative është më e fortë. Dhe ajo na tërheq neve, pra na mund. Por u ka një shprehje, nëse rrin me hoj, me kanë trish ç'është bosh, s'është e vërtetë. Me kanë trish bosh, cili ka forcë më shumë, ai ç'tin ti më bë. Dhe ti nëse rrin me një person negativ, automatikisht ti ke marrë vetin negativ, sepse errësira gjithashtu është më e fortë. Energjia negative është më e fortë. Është energjia që përçohet, domethënë. Po, është gjithë energji më e fortë, më e fuqishme. Prandaj duhet pasur kujdes, do të flas me një tjetër, sepse me kanë duhet të shoqërojmë, me kanë duhet të rrim. Personat tonë s'kan bën gjë më tjetër më shtu. Nëse keni ju ndjekës deri tani, nëse keni ndonjë pyetje, na shkruani privat, ju kthejmë përgjigjet. Përndryshe në listë. Jo, ne mendoj që kemi dhënë jashtëzakonisht shumë informacione tepër duhuna, unë gjithmonë them këto nuk janë informacione, këto janë diamant. Domethënë, unë kur rri me një person, edhe është ndoshta i pavetëdijshëm, se gjithmonë unë mendoj kanë që shumë njerëz janë ka transformuar, por kur shiqojnë në rrethin tim këto më duket se prapë janë shumica në gjumë. Edhe mundohuna me një farë me ju tregu, jo çdo kujt se dikush është thjesht i mbyllur edhe nuk don, edhe ka ndoshta edhe për detyrë që mos më u transformon kurrë. Jo domethënë as të mbyllur. Po dikush mundohuna me një farë me ndihmu, edhe e shoh që është kam i kthen mbrapa, domethënë ta diamantat, aq shumë një keqardhje për ata persona. Sa nuk di me ta sqaroj, sepse unë them kur gjë më e vlefshme nuk mundet me ndodh një njeriu se sa zgjimi, se sa me kuptu që na jemi vetë krijues, na krijojmë me gjithçka. E përderisa na nuk e kuptojmë këto, që jemi duke kriju çdo sekond jetës tonë, jetën tonë, edhe domethënë atëherë ti e tu e myt vetën për zgjalli. Se na njeriu vdes një herë, por një njeri i pavetëdijshëm vdes çdo ditë. Çdo ditë vdes. Si ti mundesh me qenë gjallë, por me qenë i vdekur njëkohësisht. Kjo është edhe më e keqe. Sepse ato që e kanë mbulu dheu, ai nuk ka më arsye. Ai ka përfundu edhe nuk ka mundësi, por na që jemi gjallë edhe vdesim për zgjalli, kjo është një gjëna mjaft e madhe dhe në këtë mënyrë masandaj edhe Zoti na dënon. Sepse nuk kemi ka i përdoren vërtytet që na i ka dhënë ai. Shumica njerëzve vdesin në moshën 25 vjeçare dhe varrosen 85 vjeçare. Kjo mund të këlloj pak si absurde, paradoks, por kjo është shumë e vërtetë. Pra vdesin në moshën 25 vjeçare dhe varrosen në moshën 85 vjeçare. Sepse ata mendojnë e kanë gjetur një punë të mirë, e kanë kryer një fakultet dhe ata flenë. Domethënë ato zhvillimi i tyre përfundon ato. Dhe është vdekje klinike. Nëse ne nuk jemi në rrjedhat me universin, në rrjedhat zhvillimit, me misionin që na ka dhënë Zoti, atëherë ne kemi vdekur për zgjalli. S'kan si ja marrim frymë, as marrim frymë. Po jemi një kufum që merr frymë dhe habuk. Kur gjë më shumë. Prandaj ne jemi për të krijuar. Ne jemi për të ndërtuar jetën tonë. Nuk ekziston fati. 3% shkenca ka vërtetuar që 3% është fati. Këtë pjesë tjetër ne ndërtojmë jetën tonë. Domethënë na krijojmë. Po na krijojmë, na ndërtojmë talentën tonë. S'kam i pat fat, ai pat fat, ky s'pat fat. Jo, fati nuk ekziston. Fatin e ndërtojmë ne. Prandaj gjithë thonë trima u ndihmon fati, sepse ata e kërkojnë. Një të personte, prandaj fiqe ke gjithë kohë, se ti ke angazhime gjithëturën. Veç ta lexoj edhe të arditës prej secilit njeri që takon mëson diçka, definitiv, një diçka tre, por disa nuk dëshirojnë asgjë, secili ka zgjedhjen e vet, secili mundet me ditë vet, por që ata që nuk dëshirojnë asgjë, ka edhe kësi persona që e kanë misionin në atë mënyrë që mos me dashur asnjë gjë, ka edhe për tyne, po zakonisht shpirti vjen për me u zgjeru, me ekspansiun të botë. Kemi dy lloj dijesh. Dije mësim dhe dije përvojë. Dije mësim është kur ti mëson vetë lexon. Ndërsa dije përvojë është jeta, na jep përvojë, na mëson secili njeri, secila rrethon, çdo ditë, çdo ngjarje, çdo gëzim, çdo hedrim, neve na mëson diçka. Na mund mos e kuptojmë, po na mëson, na jep një mesazh që herë ose vonë jetë kom na do përpara.
Edhe qoftë negativ, qoftë pozitiv. Kom na dorëpora dhe kom na gjithë sikur si temi si e puzzle që e gjen mendin e vet dhe pasinë e vet. Prandaj rruga më e mirë jonë është përnditja është kur neve na bëhet mësues çdo rrethon dhe çdo person. Edhe nëse është më i ri se ne, edhe nëse është i padijshëm, edhe nëse është budalla. Secili ka rolin e vet ndaj neve. Sepse për njerëz të mençur ne mësojmë si duhet flasim. Ndërsa për njerëz të pamençur duhet mësojmë si nuk duhet flasur. Folur. Pra ne marrim mësim edhe nga i parë edhe nga i dyti. Prej secilit, edhe prej plakut, prej fëmijës, prej varfërit, prej pasurit, prej secilit na marrim, domethënë mësime. Varet veç sa jemi na të hapun edhe se sa dojmë domethënë sa i shohim gjanat. A jemi të vetëdijshëm që mundem me mësu apo jemi thjesht prapë në vlerësime, në gjykime, në paragjykime dhe kështu me radhë. Edhe paragjykimet janë pjesë e egos Zize, me shpërmende më herët. Edhe paragjykimet, edhe kritikat, edhe fajsimet, edhe krahasimet. Paragjykimet janë tash unë pëjmojnë ma nga ato qante uritur. Që ka përshojnë. Sepse një njeri që është i knoqon me jetën e vet, me jetën e vet, me veten e vet, ai nuk paragjykon, as nuk gjykon. Mënyrë të pavetëdijshme, secili mundet ndonjëherë me gjyku ose me paragjyku. Secili, sepse jemi njerëz që edhe më herët bëjmë gabime, nuk jemi perfekt. Ka momente kur flen vetdia dhe zgjohet në vetdia. Dhe atëherë është normale se nuk mundem më kon, domethënë për me qenë 100%. Duhet të jenë rojtar të vetes. Duhet shumë të jenë rojtar dhe duhet jashtëzakonisht fokus i madh. E kupton? Edhe normal që na jemi njerëz edhe normal që secili prej neve nga pak ndikohet. Edhe duhet që për një moment i pavetëdijshëm, në çat moment duhesh me bë diçka edhe u bë. Ti që po përfundoj personte. Po, kismet se na ka shku gjatë, se ku besu se të rrinë ka shumë. Këtë kohën që ma more tash gjysur më tepër, kjo do më hiqet atje prej pjesës projektit tonë atje, në librit. Mos ta ku më thonë edhe në ide, rastisht. Unë e vje dhe gjithër vje dhe ide për tjerve. A tham që tash, akolem që tash, se të secilit mësojmë diçka. Edhe vjedhja është proces i jetës, a përshef, po me mençuri për të mirën tonë. Piqe, faleminderit shumë për lajm, për kohën, faleminderit edhe ju gjithë që ishit me neve bashkë, edhe për kohën që keni Edhe për fund kisha dashur me thonë diçka, edhe kjo është që e kum fut në librin tanë, gjithë ju që keni frika, që jeni ty përjetu frikat mëdha, ndonjë panik atak, ndonjë angth, apo depresioni, kjo tregon që mbrana juve është një shkendi. Edhe ajo shkendia është sikur ajo shkrep. A di shkrep, sa që i morin, cak, edhe nuk shkrep tamon, po ajo i gjun do shkendia. E njëjtën mënyrë është ka e bën trupi juve me juve, është sikur ajo shkrepset që po don me undes. Tash ti mos u ndalni, po filloni deri ta ndezni shkrepsen edhe mbushemi dritë. Mirë, Fiqe, faleminderit shumë. Natën e mirë. Natën e mirë. Mirë pafshim. Faleminderit shumë. Unë që të video nëse nuk harron. Po, patjetër, tash më njëherë bëj ty markë. Faleminderit shumë. Hajde gjithë. Natën e mirë. Ciao.